Vazhdon ajo mendësi sepse ajo mendësi është thellë e brumosur nga Akademia Sërbe e Shkencave dhe Arteve dhe unë çuditem se si përsëri këta ritentojnë të bëjnë një gjë të tillë, për shkak se Miloševiqi ishte ai i cili ka tentuar, por përmes metodave të luftrave të krijoj botën sërbe dhe ka dështuar. Por unë pata rastin këto ditë lexoj disa nga librat që flasin për historinë sërbe dhe aty kam kuptuar po ashtu që një strategji e rekomanduar nga Akademia e Shkencave është kjo që tash presidenti Vučić po e bën përmes mjeteve si më thonë të diplomacisë, të kulturës, artit, të shtrin ndikimin dhe të krijoj botën sërbe, sepse opcioni i parë ishte provuar përmes luftrave nga presidenti Milošević dhe përfundoi vdish në tribunalin e Hagës. Andaj unë po habitim se si sërbet ende nuk po din të dalin nga kjo e kaluar dhe nuk po janë në gjendje të ballafaqohen me të kaluar në dyre kriminale dhe tentojnë përsëri të njëjtat ideja por të ripaketuar me metodologji të re, gjaja kishe bashkohore të krijojmë botën sërbe. Sërbet duhet përfundimisht ta kuptojnë që në Ballkanin Perëndimor janë tre kombe të mëdha, janë shqiptarët, janë kroatët dhe sërbet, dhe ka kaluar koha e hegemonisë sërbe ndaj popujve të tjerë.